Kroçera Monet vizitoi të mërkurën për herë të dytë brenda muajit maj portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Ka qenë autoriteti portual i Durrësit që ka bërë me dije se në port të kroçerës kanë qenë 50 turistë, pjesa më e madhe e të cilve nga Britania e Madhe, të cilët kanë zgjedhur të eksplorojnë bregdetin shqiptar. Pas mbritjes në portin e Durrësit, turistët do të vizitojnë të mërkurën, Durrësin, Krujën, Tiranën dhe Beratin. Kjo kroçere është një nga më vizitoret besnike e cila ndalet disa herë radhazi gjatë sezoneve turistike në portin e Durrësit, duke zhvilluar turne në disa prej siteve turistike të Durrësit dhe zonave përreth. Kjo kroçer pritet të rikthehet përgjatë kësaj vere, shoqëruar edhe nga shumë kroçere të tjera, të cilat e kanë përfshirë tashmë bregdetin shqiptar në itineraret e tyre të sezoneve turistike. Kroçera Monet e vizitoi Durrësin në 5 maj dhe çeli kështu sezonin e anijeve turistike në portin e Durrësit.